ligji për grevën e përcakton sakt edhe kompenzimin apo mos kompenzimin për ata që janë pjesë në grevë. Do të thotë kjo ka qenë një komunikim edhe i Ministrisë Financave me gjitha agjencionet bugjetore edhe për muajin e kaluar, kur janë kërkuar zhurmimi listave të punëtorëve të cilët kanë qenë në grevë. Me ligjin e pagave, me ligjin mbi grevën, parashihet që punëtorët qoftë në sektorin publik apo privat, ata të cilët janë pjesë e grevës së deklaruar sipas rregullave të përcaktuar me ligjin për grevën, nuk kompenzohen për ditët të cilët nuk janë në vendin e punës. Është përgjegjësia e agjencioneve buxhetore në këtë rast, pasi që greva ka qenë në sektorin publik, që të bëjnë zhurmimin e listës së punëtorëve që kanë qenë aktiv në punë apo jo. Do të thonë mbetet përgjegjësi mbi secilin agjenci në këtë rast, nivelin komunal ose agjencionet e nivelit qendror, të dërgojnë listat e zhurmuara të pjesëmarrjes apo aktivitetit të